Çok iyi kamera. Çorlu. Më shumë edhe sonte, siç ka vepruar Dynet më përpara, për të vlerësuar më të mirë që do të jenë në këtë edicion të festivalit, që është i 29-ti në radhë. Gjithë këto edicione të festivalit meritojnë të shkruhen, të mbahen mend, të përcjellen. Vitin e ardhshëm është viti jubilar, dhe për këtë merit më të madhe kanë organizatorët, Shoqëria Kulturore Artistike Malësori si një koqer, por edhe të gjithë ato Shoqëri Kulturore Artistike dhe ansamblet të këngëve dhe valleve që vinë e performojnë në skenën e festivalit Hasi Jehojnë për çdo vit. Një merit të veçantë ka drejtori festivalit Zoti Aziz Zodaj, pak më vonë do ta kemi këtu në skenë, por unë nuk do të marr shumë kohë me që keni pritur shumë. Do të nisim pa ndërkohë me ansamblin e parë. Sonte do ta hap këtë skenë Ramaja dhe ju njihni Ramaja. Gatimin pites, do t'jemi demonstrim këtu, një pjesë të shkurtur të vajtipit e artist, një valë orkestrale me defa dhe lotra, dhe një kërcim tradicionali burave dhe klave të asë, të ndjekim bashkë. Thank you.
Më bëjë qëtë në shëllë, në notë për një mi qëpa. Më bëjë qëtë në mesë. Thank you.
Thank you.